Kanali që përshkon lagjën 14 në Durrës, ose si qëhet ndryshe zona e Shkëzetit, është kthyer në një shqetësim disa vjeçar për banorët e kësaj lagje, të cilëve ju duhet jetojnë mes aromës së pakonçme mbetjeve që gjenden kudo të hedhura nëpër kanal. Meturinat, kallamishtet e kanë nxjerrë tërësisht jashtë funksionit kanalin, duke krijuar kështu vatra moçalore. Dëmi ekologjik dhe shëndetësor është me impakt të madh për banorët, të cilët për të disa të herë u shprehen për problemet që i sjell gjendja e rënduar e kanalit. Jam marrë tendrat se ku ka shkuar, nuk e dim, ka vite e vite, kam 31 vjet këtu në lagje këtu. Për verë një ere keqe që nuk durohet fare, për dimër dhe lujra dhe zezëm, se gjakon tërë ure dhe zezëm këtu. Edhe gja, nuk e dim se si të... Ne duham që të mbulohet kanali. Kjo është kësoria. Duhet mbulohet kanali që taksat pagojmë, gjitha jemi më regu, kanali nuk merë vendim bashkia ku që ka këte, nuk e dim si të vej puna. Një është si të madhe shumë, se mos fëmijët janë berë me smundër, me smundje këshu me azme, me gjerë nga kanali. Po këtu përverë të kaloni këtu ive, nuk kaloni dotë. Aq kej qesh, po s'ka vendorë fare, shteti këtu. Për mbytja del atje pak më poshë, del kanali gjithë në si përfaqe. Pa pasuar, po ben 10 vitë pa pasuar. Normale që na shqetëson. Se ka shumë dotje, shumë probleme, na shkakton probleme. Dishte rregullu, jo të rregullohet. Po, çfarë thojmë, ta strohet, rregullohet, pastrohemi edhe ne. Si kundër ka nisur në mbar vendin plani kombëtar i pastrimit, në Durrës ky plan ka gjetur zbatim vetëm në disa zona të qytetit, por zonat që mund të konsiderohen tejsisht problematike nuk janë pastruar ende.